Kam të më falërdit në fakt që po pret për pyetje. Duke që të gjithë njerëzit që janë të lirë në Partinë Demokratike dhe që mërën specifikisht me zgjedhjet, thonë që është mbyllur, ne nuk duam votim elektronik. Dhe to që të dojë këtë KQZ-ja, ne nuk e duam e kemi ndarë të histori. Pyetja ime drejt për drejt është, a keni komunikuar dhe a keni në plan të komunikoni drejt për drejt me atë që merë vendimet në PD po që është në arrest shtëpie? Apo planifikoni ju që përpika ju e punë tjetë Sali Berisha? Drejt për drejt po pyës pa negociatorë që duke t'jenë pa besueshëm përsa ko nuk e dalin të dëgjojnë apo të binden nga filet tuaja? Shiva, unë e kam komunikimin, ta them shumë të mirë se s'po vjen një përkufizim tjetër në mendje tani, me përfaqësuesit e të gjitha niveleve të gjitha partive politike. Kam komunikim të drejtë për drejtë me përjashtim të drejtuesve të partive kryesore politike, me kryetarët e tyre të themi. Por nuk kam konstatuar që jam në nevojën për të patur komunikim të drejtë për drejtë si me kryetarën e Partisë Socialiste, ashtu dhe me kryetarën e Partisë Demokratike. Nuk shoh që ka nevojë, dhe dyta prajsa kur ka qenë rasti për të patur një komunikim të tillë, të mos ketë funksionuar ai komunikimi që kam në përditshmëri me të autorizuarit prej tyre për të komunikuar me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, dhe deri tani ky proces është, ose kjo mënyrë e të punuarit dhe të operuarit, jo vetëm me dy partitë kryesore politike, po dhe me partitë e tjera, është në gjykimin dhe ndërsimin tim produktive. Nuk e pengon asgjë nga pikpamja teknike komunikimin. Kuptove gjë? Jo. Më duke si isha i qartë. Zotë Cili Pashi. Jo, realisht nuk kryse mungon një gjë, nuk kryse... Qoftë Zoti Berisha, qoftë Zoti Rama, marrin informacion në 100 mënyra se edhe për çështjet e procesit zgjedhor, dhe janë natyrisht në lirim për të marrë ato vendimet që ata marrin sipas interesit të tyre.